Pas më pak se 24 orë nga kthimi i tij në Rusi, udhëheqësi i opozitës ruse Aleksej Navalni u përballë të hënën me një seancë gjyqësore jashtëzakonisht pazakonte brenda këtij stacioni policor në Moskë dhe u vendos në paraburgim për 30 ditë. Prokurorët kërkuan një dënim me kusht ekzistues, pezulluar prej 3 vitesh e gjysmë për përvetësim, shndruar në një dënim të plot me burg. Zoti Navalni thot se akuzat ndaj tij janë të motivuara politikisht dhe u bëri thirrje mbështetësve të dalin në rrugë. Не молчите. Mos heshtni, rezistoni dhe dilni në rrugë. Askush nuk do të na mbrojë përveç vetes. Ne jemi aq shumë sa që nëse duam të arrim diçka, do t'i arrim. Më jetë vë dabjëmsi. Zoti Navalni u arrestua të dielën pasi u kthye nga Gjermania, ku po trajtohej pas elmimit në Siberi vitin e kaluar me një agjent nervor. Kremlini e ka mohuar për fshirjen në sulm, ndërkohë Berlini kërkon lirimin e zotit Navalni. Die russischen Behörden haben Autoritetet ruse kanë arrestuar viktimën e një tentative për vrasje me armë kimike, jo autorin e krimit. Qeveria gjermane i bën thirrje fuqimisht qeverisë ruse që së pari të lirojë menjëherë zotin Navalni dhe së dyti të jetojë plotësisht rrethanat e sulmit me armë kimike ndaj tij në tokën ruse. Vollumfänglich aufzuklären. Russland verfügt dafür über alles notwendige. Udhëheqësit e tjerë europianë i bën një hon kësaj kërkese. Zyra e Kombeve të Bashkuara për të drejtat e njerëzit tha se ishte thellësisht e shqetësuar nga arrestimi i zotit Navalni. Sekretari amerikan i shtetit Mike Pompeo, si dhe këshilltari i ardhshëm për sigurinë kombëtare i presidentit të zgjedhur Joe Biden, kanë kërkuar gjithashtu lirimin e tij. Udhëheqësi 44 vjeçari i Partisë Rusia së Ardhmes paraqet një sfidë për presidentin Vladimir Putin, thot analisti Ben Noble. With the state Duma elections coming up in 2021. Me zgjedhjet e Dumës shtetërore ruse që mbahen në 2021-shin, Navalni jo vetëm që është një demonstrim i hapur i kundërshtimit ndaj Kremlinit, por fondacioni i tij antikorrupsion dhe videotetë shkëlqyera në YouTube me prova për korrupsion të zyrtarëve shtetëror dhe antarëve të tjerë të elitës ruse krijojnë shqetësime për Kremlinin. Sigurisht që përbën rrezik për Kremlinin që Navalni të kthehet në një martir ose që statusi i tij si martir të konsolidohet. Deri më tani, Perëndimi i ka ndaluar veprimet ndëshkuese ndaj Rusisë. Muajin e kaluar BE-ja u bashkua me aleatët e saj në miratimin e tash të quajturit Akti Magnitsky, i cili parashikon sanksione ndaj individëve të akuzuar për abuzime të drejtat e njeriut. Aktivisti Bill Browder, i cili ndihmoi në miratimin e këtij ligji, thot se është koha që ai të zbatohet. If you include all the countries of the EU, nëse përfshini të gjitha vendet e Bashkimit Evropian, Shtetet e Bashkuara, Kanadën, Britaninë e Madhe, të tjerë janë 31 vende. Ndaj kjo gjë do të ketë një ndikim shumë të rëndësishëm mbi Rusinë, mbi njerëzit ndaj të cilëve rëndojnë sanksionet. Dhe siç e kuptoi unë, Navalni dhe ekipi i tij para se të hipnin në aeroplan kishin krijuar një lloj liste të atyre që ata mendojnë se duhet të jenë në listën e sanksioneve. Por Vladimir Putin e sheh këtë si rrezikun më të vogël, argumenton zoti Noble. The logic I imagine in the Kremlin will be that they Sipas asaj që unë mendoj, Kremlini mund ta përballojë këtë turbullir afatshkurtër, por kapja e tij, futja e tij në burg, do të ishte një mënyrë për ta privuar atë nga ekspozimi në media. Ministri i Jashtëm rus Sergei Lavrov ju kundërpërgjigj të hënën kritikave për arrestimin e zotit Navalni. Это позволяет, судя по всему, Politikanët perëndimore shohin këtë si një mundësi për të tërhequr vëmendje nga kriza e thellë në të cilin ndodhet modeli liberal i zhvillimit. Liberalne model razvitje. Analistët thonë se veprimet e Rusisë do të përkeqësojnë tensionet me Perëndimin, ndërsa të dyja palët përgatiten për një administratë re amerikane që pritet të marrë pushtetin këtë javë në drejtimin e presidentit të zgjedhur Joe Biden.